Shikues nderuar, ju përshëndes zonë Njemi së bashku me lajmet kryesore. I ftuar në emisionin Aktualitet me Egon Lolin, Ilir Ali Ahmeti u pyet nëse ishte dakord me rinumërimin e votave në Tiranë që mund t'i siguronte mandatin apo nëse thjesht i konsideron zgjedhjet një farsë. I ftuar në emisionin Aktualitet me Egon Lolin, Ilir Ali Ahmeti u pyet nëse ishte dakord me rinumërimin e votave në Tiranë që mund t'i siguronte mandatin apo nëse thjesht i konsideron zgjedhjet një farsë. Ali Ahmeti theksoi se kjo është një çështje që i takon subjekteve ligjërisht dhe jo atij personalisht, duke shmangur çdo përfshirje direkte në procesin teknik. Ligji lejon tankimosh bësh kërkesa, të mendosh se diku ka diçka, ore sikur edhe thjesht për transparencë, ti lejon ligji këto hapësira, subjekti politik po mendon ti shoh, le ti shoh, unë besoj nëse s'ka dikur diçka për të fshehur, nuk ka ndonjë problem të drejtim, madje unë do të thoja se më vjen shumë keq Egon që në 2025 ne akoma s'kemi mësuar me numër. Dhe në Shqipëri, numërimi është hala problem zgjat 10 ditë. Si ka mundësi në Kosovë mbaron për i herë, neve në Shqipëri 10 ditë me numër. Sa? Lodhen numëruesit. A është korrekt të themi që këtu ka probleme? Dhe neve kishim vëzhguesit tanë për PZZ. Dhe ne dim që ndodhen probleme. Pra ne nuk është se po kërkoj kot kamerat e rishikimit të votës preferencial ndërmjet kandidatëve. Për analizë të brendshme, por edhe për të përmirësuar sistemin. Kurse kjo pjesa këtu që ju sapo thatë, kjo është çështje subjektit politik, nëse do ta kërkojnë, se ndjenimi time s'është kërkuar zyrtarisht, pra është fol shumë mediatikisht, por s'ka asnjë dokument zyrtar që kjo është kërkuar. Nëse kjo do kërkohet, është brenda kuadrit ligjor dhe pastaj do të diskutoj KQZ-ja, kolegji zgjedhor me radhë me subjektin politik, dhe shkojnë ata dhe zbatojnë ligjin si ta mendojnë ata më mirë. Por nuk është çështja as e kërkesës time, as pretendimi im. Unë jam duke parë çështjen e votës preferenciale të kandidatëve, se unë jam kandidat i listës hapur dhe këtë detyrë kisha. Çështjet e sa mandate merr i takon të subjektit politik, ato e kanë atë detyrë, ata ta shohin. Ndërsa lidhur me deklaratën e ambasadës amerikane për zgjedhjet, Ali Ahmeti shtoi se majoritari idealisht, por edhe i korrektuar ndoshta pak. Sepse përballjen e bën ndërmjet PS-s dhe PD-s. Po. Fam neve me këtë sistem zgjedhor. Fam që përballja u bën ndërmjet kandidatëve të njëjtës listë. Pra, PD-ja kishte garë brenda vetes, PS-ja kishte garë brenda vetes, po a është kjo gara politike? Në fakt siç edhe ndodhi mes teje dhe kandidates Tabaku në fakt, apo dhe në Partinë Socialiste mes Blerina Gjylameti dhe Olta Xhaçkës, po. Socialist njëri me tjetrin. Pra, po nuk është kjo gara politike, gara e ideve, gara e grupazheve, gara e programeve. Ajo është garë ndërmjet dy partive, ndërkohë që ne kemi bërë de facto garë brenda partisë. Pa ka sens kjo? Çfarë do të thotë kjo? Asgjë do të thotë. Shumë prej tyre të zëshëm e të tjerë që nuk folën kurrë në parlament do të kenë ditën e fundit si deputet deri në Korrik, kur dyert e kuvendit të mbyllen për t'u hapur në shtator për trupën e re të Lizvënësve. Shumë prej tyre të zëshëm e të tjerë që nuk folën kurrë në parlament do të kenë ditën e fundit si deputet deri në Korrik, kur dyert e kuvendit të mbyllen për t'u hapur në shtator për trupën e re të Lizvënësve. Zgjedhjet e 11 maj kanë lënë jashtë më shumë se gjysmën e sallës, të edhe të dy deputet aktual, disa prej të cilëve nuk rikandiduan për një mandat të radhës, e të tjerë që u futën në garën parlamentare por dështuan të rizgjidhen, pjesa më e madhe prej tyre nga radhët e socialistëve. Freskimi i listave me një gjenerat të re nga Edi Rama la jashtë gati 60% të deputetëve aktual të maxhorancës. Disa prej tyre as nuk ishin mes kandidatëve, ndërsa pjesa dërmuese u hodh në fushë betejë, në listat e hapura. Në një garë të edhshme për pak vende, sallën e parlamentit të ardhshëm do të mund ta frekuentojnë më një sër emrash, që nga socialisti i gardës së vjetër Panderi Majko, i cili nuk arriti të thynte rezultatet e kolegëve të majt në lista, apo Blerina Gjylameti, që luftoi deri në kutitë e fundit për mandatin. Votat të mjaftueshme për të marrë mandatin e tyre nuk arritën të merrin as Toni Gogu, Ermonela Felaj, Etilda Gjonaj, Klotilda Bushka, Florence Spaho apo Arben Pollumbi. Në emisionin Aktualitet me moderatorin Egon Loli, ftuar Alban Daci dha një paralajmërim të fortë për muajin shtator, duke theksuar se retorika e Steli Berishës, i cili konsideron zgjedhjet një farsë, mund të çojë në destabilitet në vend. Në emisionin Aktualitet me moderatorin Egon Loli, ftuar Alban Daci dha një paralajmërim të fortë për muajin shtator, duke theksuar se retorika e Steli Berishës, i cili konsideron zgjedhjet një farsë, mund të çojë në destabilitet në vend. Berisha pas problemit të nëngratave u kthye në sovranist. Dhe pothuajse arriti deri në diskursin e rrezikut impero anglo-amerikan. Pasi u transformu në sovranist, u transformu në konservator.
pasi u transformu në konservator, krijoi terminologjinë e një mosbindje civile për të arritur një qeveri teknike që në fund as me atë nuk ja doli. Tani ka rikthyer konceptin e emisionarit në politikë. Berisha do të filloj të shpik terminologji të reja të diskursit të politik për të justifikuar vazhdimin e tij si drejtues i Partisë Demokratike edhe si drejtues i Partisë më të madhe opozitare. Ndërsa komentoi deklaratën e ambasadës amerikane lidhur me procesin zgjedhor, Daci u shpreh prerë se ajo nuk ka lidhje me ndonjë mbështetje për opozitën, duke sqaruar se qëndrimi amerikan është institucional dhe nuk duhet keq interpretuar politikisht. Nuk është shumë i rëndësishëm niveli i demokracisë së një vendi se sa dualiteti i asaj klase politike që qeveris në qasjen e tij në raport me Perëndimin apo në raport me Rusinë. Pra po legalizohet autokracia për hir të një farë stabiliteti ose pozicioni gjeostrategjik? Jo, nuk është çështja e legalizimit të teokracisë. Problemi është që sot amerikanët nuk janë në kushte që të merren me çështje të brendshme demokratike të një vendi. Kështu që unë mendoj që Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë vite që lodhen me demokracinë shqiptare, që mund të themi në thelb kanë dështuar për ta bërë një demokraci të ngjashme me modelet perëndimore. Ish gjyqtarja e pajtime Fetau e njohur me Novkën Komshia në komunikimet e koduara të bandave kriminale nuk e doli të bindë GKK-n për të dalë nga qelia. Ish gjyqtarja e pajtime Fetau e njohur me Novkën Komshia në komunikimet e koduara të bandave kriminale nuk e doli të bindë GKK-o për të dalë nga qelia. Trupa gjykuese me në krye Erion Çelën rrezoi kërkesën e paraqitur nga avokati i saj për zëvendësimin e masës së sigurisë me një më të butë, duke konsideruar të pabaza pretendimet për humbjen e fuqisë së paraburgimit. Fetau ndodhet në burg që nga nëntori vitit 2024, pasi ndaj saj është lëshuar një urdhër arrest nga SPAK, në kuadër të hetimeve për lidhjet e dyshuara me Suel Çelën dhe anëtarët e grupit të tij kriminal në Elbasan. Sipas dosjes hetimore, ajo dyshohet se ka favorizuar vendimet në dobi të grupit, ndërkohë që komunikimet e koduar të zbuluar nga rrjeti Sky SS e ekspozuan si bashkëpunëtor të mundshme në sistemin e drejtësisë. Nuk është hera e parë që emri i Fetaut përmendet në hetime në profil të lartë. Ai rezulton në përfshirje edhe në operacionin e gjerë Plumbi Art 2, ku SPAK shpallen mbi 30 urdhër arreste kundër krimit të organizuar. Prokuroria e posaçme pretendon se gjyqtarja ka marrë një shumë për 11.000 eurosh, një monedhë florire dhe ishte në pritje një aparati celular si rishfet nga grupi Çopja. Presidenti i Kolumbisë Gustavo Petro ka hedhur akuza të rënda përmes një postimi në platformën X duke pretenduar se kreu i mafias shqiptare të drogës në Ekuador Dritan Gjika e arrestuar më datën 26 maj në Abu Dhabi ka tentuar të vrasë. Presidenti i Kolumbisë Gustavo Petro ka hedhur akuza të rënda përmes një postimi në platformën X duke pretenduar se kreu i mafias shqiptare të drogës në Ekuador Dritan Gjika i arrestuar më 26 maj në Abu Dhabi ka tentuar të vrasë. Sipas Petro, rrjeti mafioz u udhëhequr nga Gjika kontrollon një grup të madh kriminal, zyrtar të inteligjencës dhe portin strategjik të Buenaventuras në Kolumbi. Nga ana tjetër ai shkon edhe më tej duke lidhur këtë grup me vrasjen e prokurorit paraguayan Marcelo Pecci në vitin 2022, ngjarje që tronditi rajonin. Kjo quhet bordi i narkotrafikut me Selina Abu Dhabi. Ata kontrollojnë një rrjet prokurorësh dhe përmes STI-s, portin e Buenaventuras. Janë autorë të vrasjes së prokurorit paraguayan Pecci dhe kanë arritur të fshihen autorët intelektual të vrasjes brenda prokurorisë. Kanë tentuar të më vrasin, por pa sukses, shkruan Petro. Dritan Gjika, kreu i mafias shqiptare të trafikut të drogës në Ekuador, është arrestuar më 26 maj në Abu Dhabi për llogaritë e Ekuadorit. 47 vjeçar Dritan Gjika kishin mbërritur për herë të parë në Ekuador në vitin 2009 me vizë vizitorit të përkohshëm, sipas të dhënave të tij të migracionit. Ai u bë një nga personat më të kërkuar në vend pasi udhëhiqte një organizatë kriminale që operonte si në Ekuador, ashtu edhe në Spanjë, duke dërguar sasi të mëdha të substancave narkotike në vendet e Amerikës Qendrore dhe në Europë. Pavarësisht raportit të ulët midis kontribuesve dhe përfituesve, skema e pensioneve ka nisur të përmirësohet. Pavarësisht raporteve të ulta midis kontribuesve dhe përfituesve, skema e pensioneve ka nisur të përmirësohet. Dhënat zyrtare të Ministrisë së Financave tregojnë se të ardhurat nga kontributet e sigurimeve shoqërore dhe shëndetësore për gjatë këtij viti kanë pësuar rritje të ndjeshme. Konkretisht për periudhën janar-prill 2025 janë argëtuar afro 59.6 miliard lekë,
apo rreth 600 milionë euro detyrim të derdhura nga punonjësit në sektorin publik dhe privat në Shqipëri për sigurime shoqërore dhe shëndetësore. Nëse do ta krahasojmë me të njëjtën periudhë të vitit 2024, vjet të ri një kapërcim i lartë në të ardhura me rreth 6.5 miliard lekë apo 65 milionë euro. E shprehur në përqindje, rritja e të ardhurave regjistrohet në 12.2%, pa ashtu ka dhe një rritje të ndjeshme në raport me planifikimin e bërë për këtë periudhë me rreth 22 milionë euro. Shqiptarët në Lugin të Preshevës po përjashtohen nga institucionet shtetërore serbe, asnjë prej tyre nuk është pranuar në konkursin e fundit policisë. Shqiptarët në Lugin të Preshevës po përjashtohen nga institucionet shtetërore serbe, asnjë prej tyre nuk është pranuar në konkursin e fundit të policisë. Në Preshevë, Medvedev e Bujanoc, shqiptarët nuk po pranon as në institucionet e tjera. Zyrtar lokal ngran zërin përballë asaj që duket të jetë një përpjekje për të dërbuar shqiptarët nga toka e tyre. Po diskriminohemi çdo ditë. E kemi shifrën e fundit ku asnjë policë shqiptar nuk është pranuar në konkursin e fundit të shpallur nga Ministria e Punëve të Brendshme të Serbisë. Dhe ky diskriminim është pasojë se çdo ditë po diskriminohemi. Nga 43 policë të pranuar, asnjë shqiptar në Bujanoc e Preshevë nuk është punësuar, dhe pastaj kemi në 22 të punësuar në Medvej. Asnjë shqiptar nuk është i punësuar, edhe pse nga numri që kemi ka qenë 11 persona të cilët kanë konkurruar në këtë konkurs të shpallur nga Ministria e Punëve të Brendshme. Qasja e ministrit Zveçla është për të përshëndetur, sepse duhet të përdoret reciprociteti, thekson Enkel Rexhepi, kryetari i Këshillit Kombëtar Shqiptar. Shefi i zyrës së Bashkimit Evropian në Kosovë, Ivo Orav, ka thënë të mërkurën se shpreson se Kosova do ta formojë sa më shpejt qeverinë e re me cilën bloku evropian mund të punojë për rrugën e vendit drejt integrimit evropian. Shefi i zyrës së Bashkimit Evropian në Kosovë, Ivo Orav, ka thënë të mërkurën se shpreson se Kosova do ta formojë sa më shpejt qeverinë e re, me të cilën bloku evropian mund të punojë për në rrugën e vendit drejt integrimit evropian. Duke folur në konferencë në Prishtinë titulluar Kosova drejt Bashkimit Evropian, rruga drejt një zgjidhje, Orav tha se Kosova mund të bëjë gjëra të cilat e çojnë vendin drejt Bashkimit Evropian. Kosova aplikoi për antarësimin në Bashkimin Evropian më 15 dhjetor të vitit 2022, por kërkesa e saj nuk është shqyrtuar ende, dhe si rrjedhoi ajo është vendi i vetëm në Ballkan që ende nuk e ka statusin e vendit kandidat. Tani ajo që presim shumë nga Kosova është së pari të kemi një partner. Po, kemi një partnere, presidenten, por në nevojitet edhe pushteti ekzekutiv, theksoi Orav në konferencën organizuar nga Lëvizja FOL dhe Instituti i Prishtinës për studime politike. Ai shtoi se BE-ja ka nevojë për një partner me të cilin të flasin për hapet të ardhshëm, si të lëvizim më afër Bashkimit Evropian. Shpresojmë shumë që qeveria të formohet sa më shpejt të jetë e mundur. Kosova po dështon të formojë institucione të reja, pavarësisht se kanë kaluar më shumë se 3 muaj nga zgjedhjet parlamentare të nëntshkurtit. Gërgji politik vjen pasi asnjëra parti nuk e fitoi shumicën për të qeverisur e vetme dhe nga mungesa e vullnetit nga partitë politike për krijimin e ndonjë koalicioni qeverisës. Bashkimi Evropian ka vendosur të heqë të gjitha sanksionet ekonomike ndaj Sirisë, duke përfshirë heqjen nga lista të sanksioneve të 24 subjekteve, ndërtoi edhe Banka Qendrore e Sirisë. Bashkimi Evropian ka vendosur të heqë të gjitha sanksionet ekonomike ndaj Sirisë, duke përfshirë heqjen nga lista e sanksioneve të 24 subjekteve, ndërtoi edhe Banka Qendrore e Sirisë. Lajmi u konfirmua përmes një deklarate zyrtare të Këshillit të BE-s, e cila thekson se masat kufizuese ekonomike janë hequr përveç atyre që lidhen me çështje sigurie. Ndër 24 subjekte që nuk do të nënshtrohen më ngrirjes së fondeve dhe burimeve ekonomike janë institucionet e rëndësishme financiare dhe ekonomike të vendit. Përveç Bankës Qendrore të Sirisë, nga lista janë hequr dhe kompani që operojnë në sektor kyç për rikëmbjen ekonomike të vendit, si industria e naftës dhe rafinimit, prodhimi i pambuku, telekomunikacionit dhe mediat. Brukseli ka theksuar se vendimi synon të japë mbështetje popullit sirian në një fazë të re të rindërtimit dhe pajtimit kombëtar. Presidenti i Shtetit Bashkuara Donald Trump e ka kritikuar përsërisht udhëheqësin e Kremlinit Vladimir Putin pasi Rusia e përmbylli një fushat bombardimesh 3 ditore më datën 26 maj. Presidenti i Shtetit Bashkuara Donald Trump e ka kritikuar përsërisht udhëheqësin e Kremlinit Vladimir Putin pasi që Rusia e përmbylli një fushat bombardimesh 3 ditore më 26 maj me sulmin më të madh ajror të luftës mbi 3 vjeçar. Trump tha se deri tani e ka mbrojtur Rusinë nga masat të dhimbshme të pazbuluara, por la të kuptojë se po humb durimin pasi Putin po vazhdon të shpërfillë thirrjet e tij për armëpushim. Ajo që Vladimir Putin nuk e kupton është se po të mos isha unë, shumë gjëra të këqija do t'i kishin ndodhur tashmë Rusisë, dhe e kam fjalën për. Ai po luan me zjarrin, tha Trump më 27 maj në Truth Social. Sergej Zhuk, profesor në Universitetin Ball State dhe ekspert për Rusinë dhe Ukrainën, tha se nuk pret që komentet e Trump në rrjetet sociale të sjellin më tej veprime konkrete. Trump e ka bërë përfundimin e luftës në Ukrainë prioritet kryesor të politikës së jashtme, që kur mori detyrën më shumë se 4 muaj më parë. Në mars ai u bëri thirrje të dy palëve ta pranojnë menjëherë një armëpushim 30 ditor. Kreu i Agjencisë së Kombeve të Bashkuara për Refugjatët Palestines ka dënuar modelin e ri të ndihmës së mbështetur nga Shtetet e Bashkuara në Gaza.
Kreu e Agjencisë së Kombeve të Bashkuara për Refugjatët Palestines ka dënuar modelin e ri të ndihmës së mbështetur nga Shtetet e Bashkuara në Gazë, duke thënë se është një shpërdorim nga mizoritë që po ndodh atje, një ditë pas skenave kaotike në një qendër shpërndarje ndihmash në enklavën bregdetare. Të martën mijëra palestinezë u ngjitën mbi gardet për të ardhur në furnizimet humanitare në një vend shpërndarje drejtuar nga Fondacioni Humanitar i Gazës, i mbështetur nga SBA-ti i panjohur më parë në Rafah në jug të Gazës. Ministria e Shëndetësisë së Gazës raportoi se të paktën një person u vrarë dhe 10 tjerë u plagosën, pasi forcat e sigurisë hapën zjarr. Kreu i zyrës së OKB-s për drejtat e njeriu në territorin e pushtuar palestinez u tha gazetarëve në Gjenevë të mërkurën se 47 palestinez u plagosën kryesisht nga të shtënat izraelite gjatë incidentit. Ushtria izraelite dha se forcat e saj kishin qelluar me të shtëna prelemruese aty pranë. Dje pa imazhe të rënditse të njerëzve të uritur që shtynin gardet e dëshpëruar për ushqim. Ishte kaotike, pa denjë dhe pa sigurt, tha shefi UNRWA-s, Lazarin gazetarëve në klubin kombëtar të shtypit të Japonisë në Tokyo. Ne me kaq shpëmbyllim të nderuar teleshikues, bashkëmi sërish në edicionin e radhës.